të pijamanis, ma herët, edhe na kemë edhe tune, ne kemë edhe këshi, po një kosisht është këntar me rename i botërore, të rritë dojnë shumë, të vjetërit që janë ju e në gjuhën gjermonës, e të halos e kanë mësua, kanë lomë pak ma vonë, po edhe ato jam syjnë e mësërën. Azet, falimderit, filin danke. Falimderit shumë, danke shumë, danke, danke, falimderit shumë, falimderit për ftesën, mas pare, arsyja dhe pse ku marë, e kena vendas tonën, unë këtu në i podjeves jam, i rrethit podjeves, komunës podjeves, edhe falimderit për ftesën, ku marë, sot herët gotja ku mu pëllëtorimin, po shëshërë zotët ku mu mu të marë mirë. Edhe, doki, kam një 2-3 pytje e kam, që po kam qef me të shru, qëfar planës e ki për rinin Kosovë, që jenë, do më thonë, që kanë në shtadhe qef një karierë me fokusua vetën karierë, qëfar plane ki për rininë në Kosovë? Unë kam plane shumë për rini, planet i kam që mi përkra rininë edhe një edhe dyta, e du mi bo lidhje me ty se tani te ja u bëna tje mundësit edhe e shkojnë vinë më shkollu. Ok, super. Çfarë plane që ki për diasporën, se s'na ka rohalo me folë shumë edhe për që ata po kam qef me di gjithë ozana. Azat, falimderit, sot jo kemi ftu këto edhe jo kemi bu gati letrat, mi jo japi me veti që ka me shku atje në diasporë, kur shkoni jashtë edhe mi jo kalzu plane tona që na këqyrim me diasporën me bo një lidhje shumë të fortë. Ajo lidhje është edhe kulturore, por një kosisht përveç kulturore edhe ekonomike, plus jo kemi juve ambasador që e kryim punën për qëto lidhje mi pas sa ma sukses me sa ma shpesha dhe realisht mi apo, rinia mi apo hajrë shumë. Por mu një zënë doko shumë me rëndësi për rinin, do më thonë Kosovë, se shpesh unë i kumë taku edhe njerës që jenë, do më thonë, të Kosovës më ka ra shumë mi taku, në për koncertet e mija, në për venet ku shkojnë Kosovë edhe shpesh mu kanë do kështu, adin, për rinin Kosovë që s'kanë vodnet edhe nuk kanë mundësi, nuk kanë kur farë, s'po diqë me ta spiku pak ma shumë perspektiv, por me menu pak ma gatë, por me mos me hi, do me tha menimi në kry, hej, veç dalë për Kosovës edhe me që Kosovën, apo kuptonë. Edhe thjesht për që të cenë, une është arsyja maj madhe pëse ku martë, edhe arsyja pëse une jam këto edhe të përkraj ty, mas pari që je vendasë edhe po jo thome edhe juve me votu, se është njësat shumë rëndësi, edhe e ka programi shumë të mirë edhe për rininë edhe për diasporën edhe për qëtësanë ku marë qëto, faleminderit shumë. Faleminderit. A një pyetje kam. Shikoj këtë grup që kemi, këta njerëz, kjo është pjesa e ekipës, janë asambleista, këtë janë rini. Okay, dhe kemi doshë me e dhonë rinis hapsirën e nevojshme, edhe pranda jemi unë edhe ti këtu, që qatë bëllën e që aty në ju mungën, mi au këthy, edhe mi thonë që e ardhë mi ashtu. Ok, faleminderit shumë. Edhe një pyetje e kam, a do në mi mjë flokët kur bashkë kërtarë? Shumë mirë, unë nuk e kam dërman mi mjë flokët, se ju kumë premtu qytetarëve që kumë e najtë e kremë. Okay. Dhe të najtë e kremë, i bjenë që zdo të mi mjë flokët. Edhe tjetra, kanë qenë aty, nuk kanë najtë kur mu me hypë s'kam. Faleminderit. Faleminderit. Këta e në ekipa jonë, edhe unë besimin e kam të këta njerës që kanë mi dollë qytetarë vendim. Kër e kam në besimin qytetarë kanë me pasa dhe ma te, përse unë i kom filtru shumë, i kom po njerës me vlera dhe ju kom dhonë për pare, kom thonë kjo është ekipa që kanë mi prezentu ata dhe mi përfasu shumë mirë. Nice, shumë, falenderit shumë. Atëherë, Azet falenderoj shumë, i falenderoj dhe këta, i falenderoj qytetartë, i falenderoj gjitha ta njerës të cilët në kanë hopë dyrët me kash shumë takime, edhe më pëtën ku për mërë gjithë këtë energji, thashë energji në komarë për qytetarit, se ka pa shumë energji, bile, me dje me një ecjen shesh që e kemi pas, nuk ka pas energjit mjaftushme për lap, po i ka dhonë energjit gjithë Kosovës, edhe këto është ojë me 7-8-8. Shumë, bravo. Falënderit shumë edhe për këtesën, shumë suksesë, veç për para dhe falënderit. Nice.
Thank you.